Madje dhe Kukani është prerur kundër, Hani është prerur kundër, Maja Kojancevic është prerur kundër, sot se e ka dhe komplikuar. S'është e vërtet. Si është e vërtet. S'është e vërtet. Askush nuk është prerur kundër protestës. Jo kundër protestës, kundër bojkotimit të parlamentit. Kundër protestës. Do flasim për protestën apo për parlamentin? Dhe ndaj mendin. Për këtë do flasim. Ndërkombëtarët kanë qenë kundër në përgjithësi. Kanë qenë pro protestës, kanë qenë për të bloquar parlamentin. Pra, këtë po them unë, kanë qenë pro protestës. Pro protestës janë shprehur institucionet pro protestës. Dhe s'mund të shprehen kundër protestës. Kundër protestës mund të shprehet vetëm dikush që ka mendësi diktatoriale. Nuk ka njeri me mendësi demokratike të shprehet kundër protestës, e në veçanti kundër kësaj proteste madhështore, e cila bashkoi më shumë shqiptarë se asnjëherë tjetër, dhe prap shikoni si zhvillohet me kulturë, me qytetari, por me vendosmëri derisa të arrijmë fitoren e kauzës së qytetarëve, jo thjesht të Lulzimbashës apo të Partisë Demokratike. Pra, për ta korrigjuar edhe një herë, nuk ka e nuk mund të ketë asnjë zë kundër protestës. Kush ngrihet kundër protestës, skualifikon veten apo institucionin që përfaqëson si pabesueshëm. Ju kanë kërkuar që të mos bojkotoni parlamentin, ndërkohë ju e keni bojkotuar parlamentin. Janë të paktën katër deklarata, ju a lexova, ju a përmenda u ndanimit të cilave dhe